Vëllai dashur, avni, cila është ilahia juaj që të na këndërshë sante, inshallah. Inshallah, të këtë ilahia në Muhammed dhe i dërguar, pasi që edhe të lindin e ka. Allah është përblej, pra për që të ndëruar, inshallah dhe të gjojmë këtë ilahin nga vëllai juaj edhe njëherë, pra dhe pas kësa ilahia dhe të gjojmë edhe ligjeratën nga hoxha ndëruar Bedresyla. Muhammed dhe i dërguar, në këtë fejna kene uzuar, me t'i feja është mjotësuar, pejgamberi e më i daluar. O Muhammed, o i dërguar, në këtë fejna kene uzuar, me t'i feja është mjotësuar, pejgamberi e më i daluar. Ya Habibi, ya Muhammed, ya Rasul, selam aleyken. Ya Habib, selam aleyken. Ya Nebi, selam aleyken. Salavatullah aleyken. Ya Rasul, selam aleyken. Ya Habib, selam aleyken. Ya Nebi, selam aleyken. Salavatullah aleyken. Ti Kur'anin ayma savem, dhe İslamin ayş bjegove. Shumë ndime për jetove, por islamit s'ju largove. Ti Kur'anin na e mësove, dhe islamin na e shpjegove. Shumë ndime për jetove, por islamit s'ju largove. Ya Habibi, ya Muhammed, ya Rasul, selam aleyken. Ya Habib, selam aleyken. Ya Nebi, selam aleyken. Salavatullah aleyken. Ya Rasul, selam aleyken. Ya Habib, selam aleyke. Ya Nebi, selam aleyke. Salavatullah aleyke. Allah është përblej vëllaj dashër praj në duruar jemi në emisioni Islami dhe jita pra kush dhe të në takon në këtë emision nga uran 23 dhe dhe njërë drejt për drejt pra mbajve të radio përëndimit. Inshallah të gjusë ndëruar dhe të shkojmë nga vëlla juan pra një herë avni në biu, ku dhe të këndon inshallah dy ilahi në fund të emisionit vëlla, inshallah pra dhe të këthejmë edhe një herë në studio dhe të gjojmë një ilahi që të nda këndosh. Inshallah të këndoj së par ilahi në të ndëgjumë që është në vëlla edhe më në danë, a ka ta u vëzat për mund. Ok, atë e pa më në ku inshallah të gjojmë. Falem o Zot, po të lutë
kret un thojn ty, s'te më falë zati, shpresa s'doj me mlan, falë mo zot, po të lutëm se jam shumë pishman. Për shpëtim në botën tjetër.
të në ma gjopë si në zot, dhe në gjënë thjel në mot, unë po të bëj hamë të mot për mot, se lutja ime mu pranua. Zgjero ma gjokë si në zonë, dhe me njën tjevë ma mua, unë po të bëj hamë dë matë për matë, se lutja ime mu pranua. Unë po të bëj hamë dë matë për matë, se lutja ime mu pranua. Allahu shpërblet dhe lajë dashur, inshallah, pra dhe gjusë ndëruar, ka shtisht edhe kjo emision Islami dhe Jeta, ku ta komi pra gjithë të në bërë këtu gjindëruar, do të të galon pra të dhe lajë unë dhe një ravni në bio. Dhe lajë dashur, cila është në karierën tuaj, pra qëfar do të bësh, do të silsh në album për vëllazër dhe motrat, apo ndo një lahi së shpejti? Inshallah, kemi plan s'par një dhe lahi të singla, pasaj kena menduar dhe për albumin në shala, ta shomi për mes kohës, si dhe të kemi kohë dhe që është në bëndaj. Inshallah, fanë dhe vla njerë të rojë suksesën të armën, pra inshallah të nësirë që ndo një lahia për ndo një album tjetër. Gjithashtu pra duha të fëmë dërë edhe dhe lanë tonë Amiri Drizin, pra i cili është edhe pranari kësaj studio, pra dhe njerë që është duke të afruan ndimin ty për i lahi tuaj dhe për videoklipe tuaj që pëtë sjell. Po, është kujdes për shumë për punën të që këmë bona për i lahi e videoklipe. Po, kanë dikmua shumë, la është për beft, më shumë. Inshallah, pra dhe njerë, fërëmderojnë shumë këtë vladhe njerë, pra dhe njerë dhe gjusë ndëruar, ka që ishte emisionit pra Islami dhe Jeta, dhe mirë të kofshin pra në emisionit të radhës dhe gjusë ndëruar, ku do që duke dhe gjuar, i përshëndesim e përshëndetim, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.